më shumë një jonë, Shqiprin. Jo, jo, jo. Për te i Vučićit se nuk është interesi unë i parë Vučić dhe vinte as vinte, interesi unë i parë për mua do të ishte që Albin Kurti duhet të ishte në Tiranë. Dhe Jovjos Osmani, si çdo vit. Dakor, po do duhet ishte Albin Kurti, se kur negociojnë nuk marrin Vjosën. Vjosën me Barnabicin, po marrin Vučićin dhe Albinin. Dhe Albini nuk mund të shmanget tryezave të tilla, gjykimi im. I është shmangur Albini apo kështu ka qen taktika ndoshta edhe ndërkombëtarëve që i kanë çuar ftesë Vjosës mbas protokollit? Unë mendoj që do duhet ishte. Nëse është çështje protokolli, është histori tjetër e tërheq qendrimin, komendin tim, por nëse është çështje zgjedhje, do duhet ishte në tryezë. Pa gjendën e përcakton BE, më ban, nuk e ka përcaktuar Rama. Zakonisht, nuk thash Rama. Albini me Vjosën i kanë dhënë në këto formë, në këto jo formalet që nuk zgjidhet asgjë, shkon Vjosa. Atje ku duhen jo formalet për duhen shpatulla si dialogu shkon Albini, ai që ka fuqi politike. Shkojmë ne shkojmë në një aksion ceremonial për kartolin. Kthehemi në pjesën e dytë.